Thënë mund të ketë edhe mund edhe të çojë në rrugën e gabuar. Të gabuar. Më shtroj. Avokat cili ka qenë bashkë edhe me Iklin, ka qenë dënimi më i lartë për persona të cilat janë kapur në Shqipëri për montim minash. Nuk e di deri në 15 vite ka pasur ndonjëri që është dënuar, me që është maksimumi? Deri në 10 vjet kam unë raste, domethënë 5 raste që i kam vetë, domethënë kam qenë veti pa? Në procese të ndryshme dhe deri në 10 vjet burg ka arritur që i kanë dhënë. Që i kanë dënuar. Është një mas, domethënë nuk është mas e keqe, do më thesh, mas mirë që kanë dhenë gjukatët në këtë drejtim, se kanë qenë bashkëpunim. Po gjithmonë theksoj, si mas dënimi, do më thesh, nuk është keqë, po problemi këtu është i zinxhirit. Do më thesh, si krijohet ky zinxhir, se këtu nuk është thjesht dhe vetëm, se ai që mban një armë është në rregull, do më thesh, mban një armë dhe armët edhe gjenden, por që ti të arrish ta prodhosh atë armë, do më thesh, ajo do, ka disa faza që kalon, duke filluar nga importimi që i bëhet. Që nga dogana, mi që thashë mërë në Maltezi. Po doganat ku fshihet, ku vendoset ajo, do më thënë, gjemeret, si lidhen me grupet e tjera kriminali që i kanë këto materiale, bazë që e formësojnë këto lëndë shpërthuse. Ka punisht e thot edhe Ikli. Dhe të tëra këto, do më thënë, një farë mënyre, a i zinxhiri është aq i gjatë dhe procesit deri në prodhimin e tyre dhe pasaj në dhenin e tyre grupeve kriminale është shumë i gjatë dhe që presupozon që këtu parandalohet kjo, se ke ko për të parandaluar, se ke disa procese që do të krye i deri sa të vish deri në këtë fazë. Mirë për neve, do më thënë, në fushën e parandalimit, si që kemi thënë gjithmonë, ne jemi, do më thënë, defekti më serios që kemi, edhe për jetoj, ne gjithmonë do merimi me pasoja, do merimi me të vdekurit, do merimi atë e gjivritën, edhe pasaj do fillojmë të jetojmë, se për parandalimin, do më thënë, jemi jeshtë zakonisht. Shumë e drejtë. Ti thej që ka punisht, e prea ka punisht, e ku ka disa punëtor që punojnë për krijimin, prodhimin e minave? Duhet hapësire madhe? Janë disa zona në vendin tonë, si të mos në zonën e Fushë-Krujës, Krujës dhe Lezës, që quen zona të paprekshme, të të fordëve, ku asë policia shtetit nuk gudzon të futët, dhe në këto zona janë punishtet kryesore të montimit të minave me telekomandë dhe janë dhe magazinët depo armësh që përdoren nga grupet kriminale. Dhe është për të ardhur kesi si policia shtetit nuk ka guximin të futët në këto zona, për të reaguar dhe për të arrestuar personat përgjegjës, pasi këto persona kanë mbështetje edhe në policinë e shtetit. Dhe, si që sot edhe avokati Idajet Beqiri, mungesa e parandalimit do qoj akoma më shumë në prodhimin e minave me telekomandë, por edhe në shpërndarjen e armëve të zjarit, aq lehtë sa sot më kollaj mund të gjesh një armë zjarri, sa mund të blesh, nuk e di, diçka tjetër më